Të lutem, inspektor, më falë se jam dhe natyrë kurioze, po i tua ti të gjitha me detaje, jam qisë ty e veshë, të lutem. Isha në zyrë, kur në dritare më afrohet një burë shumë i çuditshëm dhe shumë i gjatë. Më falë, sot, inspektor, se do shatë e ndërhyrë kot, po ka e kuptua t'ju se ishte shumë i gjatë. Se e kam zyrë në 4 ditë. Nëse gjithë si. Në ato moment, më pije zilja telefonit dhe kuptoj direkt që ka diçka që nuk shkon. Po ka e kuptuat? Sepse nuk kam telefon në zyrë. Nëse gjithë si. Kur pa pritur, dikush më troket tek zilja derës. Më falni, profesor, dhe më thënë, zoti inspektor, po që kuptim ka për më trokitit e zilja derës? Se nuk t'i gjova tringëllim, që se si, ju hymë në syrë këtë burë i qutitëshëm dhe shumë i gjatë. Dhe më jep një pëllumb e një mesaj sekret të lidur të këmba. Qëfar thoshtë, qëfar thoshtë? Kam një mesaj sekret të lidur të këmba. Po jo, profesor, jo, qëfar thoshtë? Pëllumbi, qëfar thoshtë mesajë? Të shkruante, në familjen tonë është kryer një vrasje. Kërkojmë ndihmën tuaj për të zbardhur ngjarjen. Dhe ju lutem, fishuni me të zeza. Pa, po që kanë këtë manin që duan të vishen me të zeza? Edhe kanë shkuar dhe më larg se kaq. Kishin detyruar dhe të shkretin pëllumb të maskohej si një pinguin. What, mosh? Po mirë, mirë profesor. Cila ishte lëviza juaj e parë në vendin e ngjarjes? Atëherë, normalisht, i rrjeshtova të gjithë tek muri përveç shëbëtorit. Pse, profesor, a i ishte i dyshuari numër një? Jo. Pse? A i ishte viktima. Ha, sa prava që shkëm. Në atë moment, pikas dikë që për lëvise shumë të dyshim të në kuzhinë. E morë për 5 orë radhazin në pyetje. Dhe sigurisht që a i u rëfyë, apo jo, profesor? Nuk u përgjigj fare. Si ka mundësi? Kishte vdekur dhe a i. Kishte një lëtarë. Lidhur, e të për që e qafis dhe e që duke të kishin vran me një thikë pas shpine. Papa, e gjithë ndot se kush e kishte qëlluar marë? Nuk e kam i ten. As një. E kishin helmuar. Dhe mua dyshimet më shkuan direkt të kuzhinjeri. A, do me thënë, kuzhinjeri ishte dyshuar e nëmër një. Edhe nëmëri 2, dhe nëmëri 3, 4, 5, 6. Sikur ta dija, profesor. Sikur ta dija. Nëse, u ktheva që t'ju përcjell lajmin familjarëve. Dhe aty, pësova një shok. Ishin vdekur që të gjithë. I kishte helmuar në anë të një supe të helmatisur. E bater, profesor, me sa duket çështja që ka zgjidhur dhe ju tani duhet jeni shumë lumtur. Njeri jam dhe unë në fund të fundit. Edhe të them të drejtën më dhimë se fjallë, sepse supën e kishte qarë. Profesor! Gëzuar! Gëzuar, o ta shikof! Të kam të bravo, kam vla! Të kam të gjatë, të kam të vla! Ta i kameramoni që i të porosit pizza? Ha! Po mas pok shumë, o, e dhondri më... Preve, fa. Ej, co pizë. Pizë ka njërë, ka njërë, ka më qafër. Që pas ka qenë kjo dasëm, më shumë, që pas ka qenë kjo dasëm, që e he torturë e modhe kjo dasëm. A, kam gjatë, kam vla, kam vla, kam vla, kam gjatë, kam gjatë, kam vla, kam vla. Bravo, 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 bravo. Bravo, bravo. Këtë se pëtani në sa këgjerë. Omni gru! Omni gru! Ma? Nojë, ma? Si shkoj? Mirë, mirë. E pas një regullu për s'kushin, e? Se, mirë kemi? Mirë. Ju vesin. Mirë, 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 u knashëm, u knashëm, u knashëm. Ma në duket mua po hëngrit në banjë.